Miqtë e ekranit, faleminderit shumë që edhe në këtë fillim javë, edhe në këtë ditë të hënë, ne jemi bashkë, jemi në transmetim të drejtë për drejtë me edicionin matri të kësaj pasdite që ne në këtë pasdite po takojmë me sa ngjarje që do të kemi me mysafir të ftuar këtu në studio, gjërat janë atyre që tashmë jeni mëso me i pa. Përshëndetje të nderuar shikues, do të jemi bashkë deri në orën 19, po e fillojmë edhe një javë kështu me emisionin e pasditës në Radio Televizionin e Kosovës. Siç po e shihni prapa nesh, sot nuk e kemi Julian, sot e kemi një restorant tjetër, edhe do mundohemi që javë pas jave që mos sjellim vetëm peshk, po sjellim edhe prurje të ndryshme. Prurje të ndryshme. Burekun nga Turqia për shembull. Po pikëshë, për shembull burekun nga Turqia, po edhe specialitetet e tjera. Kështu që ndoshta po shkojmë më mirë t'i prezantojmë mysafirët që kemi sot e më pastaj ta vazhdojmë me curinë e emisionit së bashku. E kemi Zehran nga Turqia dhe Norxhan prej Kosovës. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjej. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se gjej, të faleminderit shumë. Bu güzel programınızda, bu güzel evinizde bana da yer verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Çıkaç. Çıkaç. Këtë programin e ju, ta jo shumë falenderoz që më keni tërë këtë programin e ju të bukur. Falenderoz shumë, kemi ndirin edhe privilegjin që sot jeni në studio. Kështu që sa mirë që. Edi, këto vinë prej Bagolinës, Bagolinën e kemi tash në disa pika këtu në kryeshtetin Prishtinë, po sa bukur duken këto petat. Sa mirë ju kemi thirë me shkas, për me pasë si përgaditet edi një byrek. Wow, mashallah, si përgatitet një byrek i Turqisë. Është një lloj sekreti që ne asnjëherë nuk e mësuam, cili është sekreti i kësaj petës këtu për shembull që e keni prur të gatshme. Si është përgatitur Nurxhan, ndihmon pak me përkthimin. Mesela se börek. Ne, malzemeleri sen. Espinaç, memiş. Evet. Böreğimizin bir un, su, tuz, yumurta. Uj, mil, dhe edhe mil. Krip. Edhe krip. Edhe ve. Edhe ve, të bërë të vesë. Bërë të vesë këtu të kë po, të brume, po. A, këto është sekrete? Po. Bërek boshnak përri. Po. Bërek i boshnakve. Mirë, se kemi falemdhe për përkëthim, po mdojemi, për ndryshë kemi edhe Valonin këtu, kameramani këta që janë këtu nga Prishtina, pak ma... Prishtina ditë kështu pak ma matëmëqëm, po mënduhen kështu me në andimu mirë. Mas pari, përshtypjet e para në Kosovë, di që zonja harë që dy vite më duket, ose kur do që është hapur Bagolina, si po duket Kosova? Kosova i, nasi, dhe e njërë. Kosova qok gëzel. Qok gëzel? Vogle, ama shumë e mirë. Gëzel. Qyteti vogle, po e mirë. Qka po të bëmë përshtypje ma shumë në Kosovë? Nështa përshkak që edhe ne i duham shumë pitet edhe këto tradicionalet, ka gjetë vetën? Ne bëjmë një është në burda Kosova da. Rahat më sënë. Po. Kosova krejtë mirë. Po. Krejtë mirë. Po. Po ki problem me gjurë Shqipe, ki fillu me mësu? Jo problem. Po ki problem. Po nga kuptan, shumitën e Kosovë, po nga kuptan se qka ne po të fjansim. Pak. Nuk di... Pak, une një gjys vjetë këto. Je këto. Një vit e gjithë. Një vit e gjithë. Okej, njësë po të mengoj ma shumë për punën, mundesh me i hap petat, mundesh me vazhdu me këtë procesin e punës e si përgatitet byreku. Edi, ne do të kemi me vonë një lidhje të drejtë për drejtë për javën e krenarisë që ka nisë, por që tani do të kemi ceremoninë kulturore, do të kemi disa ngjarje të kulturës të ditës së sotme, do të kthehemi prapë. Në teatrin kombëtar të Kosovës, duke filluar nga ora 20, jep shfaqja kuartet me regji nga Alban Beqiraj. Në teatrin Adriana Neferize, nga ora 20, jep shfaqja Era nga Alban Muja me regji nga Agim Copi. E po ashtu Neferizaj në kuadër të ditëve të kulturës, është hapur ekspozita tradicionale kolektive e artit pamor e organizuar nga shoqata e artistëve figurativ Zef Kolombi. Në Galerinë Kombëtare të Kosovës është hapur ekspozita personale e artistit shqiptar Ardiani Sufi, komploti i Tiranës. Në Galerinë e Ministrisë së Kulturës është hapur ekspozita Loja e artistit Nusret Saria Migjigji, kuruar nga Jakub Ferri.
Në Galerinë e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës është hapur ekspozita Thurje Kosovare, kushtuar grave krijuese kosovare brenda dhe jashtë Kosovës. Në Muzeun Kombëtar të Kosovës është hapur ekspozita Thesare të Muzeut Historik Kombëtar. Në po të njëjtin vend është hapur ekspozita Ekspozita Bazë, në të cilën janë prezantuar artefakte dhe koleksione të objekteve të trashëgimisë dhe historisë së vendit tonë. Në Bibliotekën Hivzi Sulemani është hapur ekspozita Në ishte një herë që kur mos qof nga Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë, me kuratore Blerta Hoqen, e cila sjell rrëfime për fëmijët e vrarët e zhdukur si pasoj e luftës në Kosovë. Qysh në hyrë janë emrat e secilit prej 1024 fëmijëve të vrarë dhe 109 fëmijëve të zhdukur gjatë viteve 1999 dhe 2000. Samir Edi, që është bësh edhe të vetë, veç hapja e petëve kanis të bëhet këto, kështu që do të kemi sot një byrek shumë të shishë. Ka qenë kështu, me të vërtit, senzacion kështu në Instagram, kër e kemi po në Bagolinas, që përmende, që zonja me të vërtit shumë e talentume kështu. Shumë. Po, mos të marrim sysh se mos nuk i hapëm petat. Nuk e besej, se besej. Po, i patëm disa ngjarje këto të ditët së sotme. Kemi të një të ftuar për sot që do të flasim pak për punën, për angazhimin e tij, pak për jetën e tij private. Është aktori, jeton Zogjani, që ftojmë këtu në studio. Po dal po e pres. Okej, tamam, si në shtëpi. Mirë se ke ardh. Faleminderit. Mirë se jeni. Si je? Mirë. Mirë, faleminderit. Si e kalove sot? Mirë, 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 mërë që telefon se të vynë. Se i vynë. Na vynë. Se ishte dita sot për ty? Pak një dita e lodhshme. Kështu edhe e mërzishme një të në kohë se... Pse, mërzishme bëshme se qëra shi? Jo, po se edhe një ngjarje tragjike që ndodhe edhe kështu kur kohë si ndryshimet më doja të motit edhe ndikon pa diskutim në aspektin emocional. Veç qysh është njeriu Edi jeton, njeriu e din kur del prej shtëpisë, po hec se dina kthehet ajo, kështu që shqyr që është sekret kjo varpune. Po ndryshe, ndryshe ngushëllime familjes. Edhe unë shpreh rastin që mos ta bëna martë emisionin, po megjithatë ishte rast shumë i rëndë me ngushëllim familjen e viktimës. Jeton, faleminderit shumë që ke gjetë kohë dhe që jau ardh në pasdite. Kemi ndjerë në knatësim, pa dyshim që ke ardhë, po kështu në fillim, gjithë dhe mësafir që po vije, na gjithmonë po mduhemi kështu me undisi në shpe. Si e ke kështu pas ditën, si e kalem pas ditën, ndoshta përshka këta angazhimeve të shumëta, ndoshta ki kohë këtë prej orët 6 dhe në ora 7, ndoshta me pushu pak ma shumë. Faleminderit, unë fillim e shtjo për gëzaj edhe për emisionin, se si do këtë keni fillu tani, ju shkof në barë. Faleminderit shumë. Me gjitha të angazhimet tona nuk kanë të ndalur, kështu, sepse ne nuk jemi shumë të fokusum, ose jo shumë, po thëmë pjesërishtimi të fokusum të puna e profesionit, edhe pjesa kryesore, ose me thënë, ose si me thënë, pjesa dërmuese e kohës, është tani më vijimi përsaktune biznesë, kështu më ratë. Dhe puna e biznesit është një farë dinamike në vetë vete, që aja nuk një kohë, nuk një mosh, nuk një asgjë. Është një farë mekanizmi që po futën të masnej e kitë pa mundur edhe monal. Edhe është do mos dëshmëri e kohës të ne që do të punojmë shumë, që t'ja dalim, sepse na e dim që në rrethanat e cilat përjetohet në Kosovë, pa dash në konë pesimist, u gurzi, rëthonat përna shpijen dhe i qasaj që vërtet përna bënë. Pa dashje bëhesh. Pa dashje përna shqetsojnë shumë se si po bëhet dhe me rritin e shmime, me situatën e kryume, tani po do të me dhezë shumë a shumë motorat për me punu, për me pas. A është vërtet që shiri matematikës, ti e ke regjistru aktrime, se s'ta ka dashje që matematikën? Po, është e vërtet. Është e vërtet, po me që tash ka dalë digitroni... Kështu dhe më thëmë poja dhe artiste. Po, ka dalë digitroni edhe ja dalim. Po është njona për arsye... Vesh ja ki po hajri matematikës në këtë rast. Shkencat eksakte nuk është që i kumë para pëlqyën e herë.
Me gjitha të është edhe kjo domosdoshmëri e kohës që t'jem në hap me kohën edhe me mundësit, po nuk është i kumë dasht dhe nuk është i dua dhe nuk dua të flasë për to. Jo, zë të flasim. Po mirë, po tash në biznes ndoshta kështu t'u ka imponu me mësuese, me umarë. Qofse është matematikë kështu për e thjesht, besi që e di më gjithë, po kështu... Po, jo tash edhe të thjeshtën, se është që lodhim trunin fare, as për të thjeshtën. Më thonë drejten, veç kalkulimet matematikore në Kosovë nuk dalin. Shumë interesant, shumë biznesmen e thonë Kosovë jetëm. Pse e thonë? Këtë pjesë që në Kosovë, as njëherë në biznes nuk e ditë në vendin tonë, shumë herë jo vetëm ti, po shumë të tjerë thonë që as njëherë matematika në Kosovë nuk delë tamam. Në aspektin biznesor, për të. Po situata t'i kryen edhe t'i imponen shumë rëthona. Me gjitha të biznesi për një aktor ose për njerës që jenë të përkushtuar mas profesionit të tyre, është si nevoj imediate, po jo që ne e bej me shumë knatësi, sepse sikur ne të kishim dashtë të mirem me këtë punë, ishëm profilizu që shpejkohësh. Po kjo është situatë që e t'imponohet dhe do mësë dëshmerisht duhet të mirem me këtë punë që të egzistojmë. Pra po thamë është që është tja egzistenciale. A presin shëqëria jo të rrethi të njerëzi që të shëqërojnë që gjithmonë bëqë pëse e aktor, li do është me qenë me disponim të mirë, me umar të mirë, me qenë gjithmonë ma happy, ma ilgjumëtër. Une zakonisht mundona me konë, e kam një parim, edhe kështu duat ta dërgoj të shikust një këshilë mitësore, e menoj që njeri ju i ka para vetës dy mundësi. Mundësin për t'ja thënë dikujt një fjallë t'keqe, edhe mundësin për t'ja thënë dikujt një kompliment ose një fjallë t'njërë. Japse, fatkecësh ne, gjithmonë e zgjedhëm këta atë parën, këtë mundësin e keqe që ta bëjmë dikën të ndjehet keqë. Kjo është, nuk e di pse linë si pasoj që se kuptaj dhëtë. Kure ki mundësin, pa pare ki këta dhe pa pare e zgjedhëm këtë mundësin për me ofendu ose me fy dikën, që e ki shumë të letë mi a thonë një kompliment ose një laftë mirë, ose që ta bësh dikën të ndjehesh mirë. Pse me ndën që ne e bëjmë këta? A është pjesë që... Tash nuk du të lëshojmë në këtë pjesën e aspektit të pëse ndodhë kjo, ose si rjedhoj, po ma shumë kësha me dhonë si këshilë që në qofë se i ki këto dy mundësi, pa pare gjithmonë zhjë dhe këtë dytën që është mundësi ma e mirë. Qofë se i ki mundësin me komplimentu dikën, thuja një fjallë të mirë, uro, përgëzo, mos e zhjë dhe këtë mundësin e keqës sepse asë ti nuk përfitan nga kjo, po edhe bashkëbisedusin ose partnerin. Edhe rrethet komplet qështja jote. Po edhe njëz nisin, si me thonë, të largohen nga ty për arsye që fynë ose ofendon njëz për nevoj. Ose negativitetin që është përdojnë për nevoj. Po, unë gjithmonë të ndaj t'jem pozitiv, pavarësisht që lodhja dominanë në shpesh. Qka sot si nervoz jardë, pse kështu? Jo, jem pak i lodhën, sepse i kam edhe angazhimet familjare dhe tash është pjesa ku është vishë përfundimi ditës dhe pak njëri lodhët dhe është e parë zëtushë. Energia. Për ndryshe jetonin, kur kom qenë në program të mëngjesit, e patëm realizu një histori shumë të mirë, sa e përmende këtë pjesën që jardë me energjia se i lodhën, jetonin ka qenë një ndërtë parë që ka përdorur këtë bicikletën elektrike, po e qujmë kështu, se trotinetin, në zalonin popullor. Po e përdor, po vazhden me e përdor? Në fakt, kur kom kohë e përdori, po ja që tash e kam një par dinamiket madhe me do projektit reja, edhe po është e pa mundur për menzon hapin e kohës, dhe po është e vështirë me përdor. Me gjitha të, kur kam mundësi e përdori? Është një gjaj e mirë dhe ju rekomandojë shumë njerëzë, edhe nështë edhe kësha shfridzu praprasin, mi inkuraju njerëzë që të përdorin shumë a shumë motocikleta, bicikleta, trotineta, ta shka ndalë mundësit me rrymë, më shërby shumë shpejt me këto bicikletat me rrymë, edhe e shlirojnë apak qytetin edhe
shumë më shpejt me ndaj që krim punë, edhe nafta është rritë, edhe është rritë kosto e jetesë, është që më mirë me shfrytëzu këtë mjet të transportit. Plus më duket që është rritë numri kështu, Nora, po mendoj u rrit numri i personave që po kanë trotineta, që është për shkak edhe të shtrajtimit të naftës. Mundet me qenë një prej arsyeve, a? Në fakt, unë kur e kum ble trotinetën, ke qenë një ndërtëpartë, një ndërtëpartë, ndoshta mos më thon i vetmi. E pak kështu më qeshin njerëz çka ka pak pas ka arshit që vit dita se pas ka jetë. Po, edhe plus që po thua edhe aktor, edhe një mundësi shtes ma shumë. Një mundësi shtes më të parazgjiku. Po, tash, pisho që kanë fillu shumë njerës të t'i përdorin këto mjetë, gjë që mu po më bënd të ndjehë mjetë. Veç pak rrezik shumë për rrugë tona, këshu për isho. Me që përmende parazgjukime, për çka mas shumë të të parazgjikojnë ty? Periudë gjatë kohore mu më kanë parazgjiku që vi nga një fshat ose, si me thonë kështë në termin e përgjithshëm, vim nga zona më të marginalizuara që na kam po që këta katonart. Edhe, a, të më të më vëshpë se jemi prej fshatë, këtë katonar jemi, këtë fshatar jemi. Në fakt, ka shumë njerës që edhe në kemi prej Gjakovës. Insistojnë, anë më që kam e bëhë? Ragimi edhe, të më spojnë. Ja, po bëja i gare se... Në fakt, kja është e qudishme si dukuri. Po mendoj që është zhdu këto vitet e fundit, së është e përmendi kush këtë. Bile tash me ka një katunit, për me shkun katun, duhet me pas pak ma shumë parë, së jo, qëtë shumë jetu në katun. Jo, në fakt, në kesh të full, për çka jam parazgjiku. Po. Jo, tani, mo se më nuk ka rëndësi, a më parazgjikon, a së më parazgjikon, se smerna me atë tim heq. Po kjo ka qenë ma shumë aja që këta, ose që shumë bon, këta, ose që shumë kështu, ashtu. Kjo është nashta aja që me ka mundu në periudën kur kam fillu studimet e kështu me radhe dhe njëtën kohë dhe më ka penalizu, e kom thonë edhe në disa emisione tjera që nuk du të përsëritim që së më kam pranu në fakultetet dhe... O, u dëri këtë të thonë pas ka shku, ta man para gjukim pas ka qenë? Një atë tre vjetë së më kam pranu në fakultetet, më kam thonë që së më në më bu aktor, ta një u bona njone për aktorve që përnej mas shumë të një Kosovë. Kjo është nashta aja që ka ndodhë si parazgjykim, po për pjesën tjetër tani tu zhvillu edhe duke punu, e shetë që vërtet ata që na kanë parazgjyku, nuk është që jenë zhvillu, sepse jenë marrë me këto punë që s'kanë pas nëj produkt konkret, s'kanë pas nëj diçka që e kanë konkretizu në tarën e tyre. Po është fati mirë që duket, ose jo mduket, po kanë ndryshu shumë, sidomos tek gjeneratat e reja, ndoshta më herët ka qenë, po tash mduket që kanë ndryshu. A mendon një tërë në këtë aspektin që së është më më rëndësi a je nga fshati, apo nga qyteti, apo nga rrethina, ku dhe që je, mduket që është tash më të paktën tek gjeneratat e reja, personalisht nuk shohë. Bile pandemija e barazaj akoma ma shumë? Definitivisht. Në fakt, nuk është që e marrë shumë e atë e në kove të fundit, po me gjithë atë si dukuri, kjo është të theksume të ne, me gjasë mund të mos shprejhet shumë ta shkove të fundit, po thellë, dominon ajo edhe është si problematikë në vete, por dhash do të ta kemë veç këtë problem, dhe më mos të kemë ne probleme madhë më madhë, si që shfaqë edhe pandemija e probleme tjera që përshfaqen dita ditës. Me gjitha të këto e në shumë shëshni janë të theksume këto gjana, në shëshni të balkanikë, së poplasë për pjesën e Europës, ku civilizimi është në kulmin e saj. Pa, okej. Flasim pak për punën tënde të fundit, serialin e fundit, se ishte titulli? Më falë, duhet ju ndërpres, pasi që do të kemi drejt për drejt presidentin e vendit, zonjën Vjosa Osmani, lidhemi me presidentin. Kjerë që jemi sot prezent, të ndëruar të pranishëm përfaqësues të institucioneve, të ndëruar përfaqësues të organizatave jo qeveritare, të ndëruar qytetarë të Republikës së Kosovës. Java e krenarisë shënon edicionin e 6 në Kosovë tashmë,
Dhe ditë të parë të kësaj jale ne kontaktohemi për të promovuar dhe për të folur së bashku për rëndësinë e mbrojtjes së të drejtës së çdo anëtari të shoqërisë sonë për një jetë të dinjitetshme dhe të barabartë. Për një jetë të qetë, të zhveshur nga frika, e të zhveshur nga pasiguritë, e të mbushur për plot me dashuri, mbështetje si dhe respekt të ndërsjellë. Në këtë javë ne bashkohemi për të diskutuar situatën aktuale sa i përket respektimit të drejtave të personave LGBTQI+, për të dëgjuar njëri tjetrin dhe për të diskutuar se çfarë ne si institucione, por edhe si shoqëri duhet të bëjmë për të garantuar barazi për të gjithë. I kemi natyrisht parasysh kritikat dhe vërejtjet se mund të punohet më shumë, më mirë e më shpejt. Pajtohem plotësisht sepse realisht mendoj se kjo duhet të jetë një kërkesë konstante në çdo fush e në çdo sektor. Por më duhet të jem po kaq e sinqert me të gjithë dhe të them se bashkëpunimi dhe komunikimi janë bazë e çdo zgjidhjeje afatgjatë e të qëndrueshme. Ndryshimet më të mëdha në histori të njerëzimit janë rezultat i punës sistematike, i qëndresës dhe i besimit të ndërsjellë. Në këtë rrugëtim, ne duhet t'i besojmë njëri tjetrit e ta ndihmojmë gjithnjë njëri tjetrin. Në këtë rrugëtim nuk ka ne kundër atyre. Në këtë rrugëtim ne jemi bashk. Për këtë, ju lutem që askush të mos ketë më dyshje në asnjë moment. Java e krenaris në kujton rëndësin e të qenit krenar për atë se kush jemi, për faktin edhe kur jemi ndryshe sepse diverziteti është pasuri. Kjo javë po ashtu na përkujton se barazia asnjëherë nuk guxon të jetë selektive. Barazia duhet të vlejë njësoj për secilin njeri. Sepse barazia është premisa më fundamentale dhe nismëtare e kushtetutës sonë, andaj barazia duhet të jetë synimi ynë i çdo ditshëm. Këtë javë nuk flasim për një komunitet të izoluar e për një problematik të largët. Flasim për familjarët tanë, për kolegët tanë, për punëtorët, për atë djalin e lagjës e atë vajzës që punon në shitoren më të afërt, e për të cilët, për shkak të stigmës e paragjykimit, detyrohen të jetojnë një jetë në nhije, një jetë në droj, një jetë me shumë pikpyetje. Fatkeqësisht, stigmatizimi e diskriminimi vazhdojnë të jenë prezent në shoqërinë tonë. Por kjo nuk qëndron vetëm për personat LGBTI+, e ky realitet nuk dallon shumë nga shoqëritë tjera. Përkundrazi, problemet janë pothuajse identike si në vendin tonë e rajonin tonë, deri tek vende siç janë në kontinentin amerikan apo në kontinentin aziatik. Por pikrisht në këto rrethana ne kemi shansin që të bëjmë dallimin. Tani e kemi mundësinë të dëshmojmë se dim më mirë se sa deri tani, se kuptojmë më mirë se sa deri tani, se duam më mirë se sa deri tani dhe se ne dashurojmë vërtet e pa dallim. Kemi ende shumë punë për të bërë përpara, sukseset nuk i arrijmë me kërcënime e me kurzime e me gjuhë të papranueshme ndaj cilës do fal. Prandaj së pari vjen edukimi dhe vetëdijësimi. Prandaj së pari duhet aplikuar komunikimin dhe bashkëpunimin. Kjo është mënyra jonë e vetme për ta luftuar stigmën që i asocion diskutimet e shumta, qoftë në rrethe shoqërore, familjare apo nganjëherë fatkeqësisht edhe institucionale. Pra kjo është mënyra e duhur për të luftuar edhe agresionin fizik e dhunën verbale. Të nderuar pjesëmarrës, java e krenaris është dëshmia më e pastër e guximit personave të komunitetit LGBTI+, për të sfiduar narrativën e dëmshme, për të ballafaquar me ata që i luftojnë, për të përqafuar plotësisht atë se kush janë dhe për të shprehur hapur gatishmërinë për të bashkëpunuar e në të njëjtën kohë për të dashuruar çdo njeri e në çdo rrethon. Sot më shumë se kur duhet të kuptojmë se kur institucionet tona flasin për antarësimin në Këshillin e Evropës, ne flasim për avancim tutje të mundësive dhe të mekanizmave për mbrojtjen e të drejtave të njeriut të gjithë qytetarëve tanë pa dallim. Ne synojmë të barazohemi me të gjithë që e kuptojnë vërtet rëndësinë e mbrojtjes së të drejtave të njeriut. Ne synojmë të jemi përkrah atyre që e duan dhe e përqafojnë dashurinë e barazinë. Prandaj, duke ju uruar të gjithëve javën e krenarisë, le të punojmë së bashku për më shumë dashuri në shtet, në familje e në shoqëri,
sepse dashuria është dashuri. Ju faleminderit. U rikthyem të ndëruar shikues, patëm në lidhje të drejtë për drejtë presidentën e vendit, zonjën Vjosa Osmani Satriu. Do ta vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Po, ku na mbeti ku e lam. Kur don me ndryshu mbiemrin Zogjani, me shkruaj tamam drejt Zogjani. Dhe në kysmet. Dhe në kysmet. E na metë shtu për... Pse e metë me Zogjani? Kush i ka faje? Ty aktat komunës? Në fakt që shtu metë, kjo është një problematikë shumë e vogël që mund më zhjith me një apostrof. Po kjo po shkruat gjithka gabim. Po, gabim, në fakt, në gabim. Po del, po t'inglon Zogjani, në fakt që duhet jetë Zogjani. Më menaj që me zhjith ma mirë si zhjith i alternative mund tjetë një apostrof. Edhe ishë regullu kjo problematikë. Ishala këtë problemi, kena matë madhë një jetë. Jo probleme tjera. Jetën, të regëm qëka jetë të punu për momentin. E di që bashkë jam mëjtë e vjerës, po, për atë qëka jetë të punu në cilat projekte je, je angazhum të atër, në seriale, ku je ma angazhum për momentin? Në faktun e, ma shumë jemi pasionu mas televizionit, seriale, kjo ma shumë më intrigon. Ka teatri nuk është që shumë... Kur thuja jeton? Po, e kam... Unë duke që të na nuk është zhvillu në koherencë teatri. Teatri ka medhë një farë zorqore, një farë kalkulimi politik, mi adhoni drejtor për me bo diçka, për... Adhe nuk është zhvillu si kur në shtetet të cilat ishtë dashtë më zhvillu. Për shemull, teatri kombëtar të ne, sepse të ne nuk... Që të kthejemi në tim? Kërëm ka ftu Nora në emisioni, kom thonë që nuk jëmë të dalë për emisione, sepse nuk mëj me thonë... Nuk mëj me thonë gënjeshtra, po më duhet me thonë që ato që a vërtetin ndjeje dhe mendoj. Po ta shet teatrin kombëtar të Kosovës, gjendjen e ti, faktike, reale, është bizare. Nuk e plëtsën asë një parakosht të vetëm. Në onë aty kur bin shira, futet ujim për dronë, fundusi është bizare. Gjendja e ngrohje sëndrore është bizare. Nuk e plëtsën asë një parakosht në ngrohëm shtu me mazote, me nafte, me gjera. Mështë ti ma thellë, kështu që të zhvillohë teatri, jo për me lujë tëne, më mbo kushte, po për njerës që jënë të pasionun, mas teatrit, aj teatr, është nevoje kohës, është nevoje imediate, më ju fut fadromat edhe më rafshu. Më hjek, që thua në zhargonin popullor, sa atë e para. Më ndërtu një teatr modern, më ju kriju njerëzve mundësi që me pas një arsye me shku, po e zem, pa dosh mi bo marketing si në pleksit, i shkan në për qendra trektare, me fmit, shohin di shka, e shohin një plakati, intrigon një film, hinë e shohin. Ka vdeka e teoria, mos që në bo për shkujnë anë teatrë, kështu për ka, për më përveshën me për shkujnë teatrë. Veç, jetan pavarësisht, po, këtyre kushteve shumë të këqia që ti po i përmend, që janë teatrë, ko gja shumë interesim ka për me shku me pash vajtë? I marojnë që veti se s'ka interesim. Sar kam shku, ne? Po, ka mund t'ket nëj komedi eventuale që mund t'gjet... Komedi po i dojme, vërtet. Po, lera, ato gjera ma shkan kosh të atër, mama, po, ikme, ato do t'renohat, aja, do t'mundërtu një qender që ki rekreacion, ki mundësi me shku, jo vetëm për të atër, po shkan... del pak me fmitë, hanë një akullore, peni lëngë, bëndi qka, edhe masnej, gradualisht, fmija nisin më mishnu, për ndryshën, nuk asë një kuptim e shkuna teatr, halat që nga viti 2000 s'kena mujtë mi riparu shkallë të teatrit komtar, sahar ku më shku, edhe pse shumë pak ku më shku, i mërzuna të shkallë, se është njona ma e vogë, njona ma e madhe, njona nuk e ka një plakë. Kanë kalkulu njerës për me kapë diçka, me zhvot diçka, një renovimi jashtëm, një diçka.
e për që ta nuk duhet vinë e emision, e ki barasysh, sepse nuk po mundem... Po mirë që erdhe, se ti mu shprejë, thë matheve qafën, ide, kështu shprejë se ki termin matheve qafën, ose kësha, se përdorim, në se disha. E, në në harila që përdorim. Kështu që matheve qafën për njerës që kem konsiderat. Po, falimderit. Om tire te matheve qafën s'kom qare parë. Mirë, e tënë, në aspektin, unë e di që ndoshta është tirë me folë, jo për kolegë, po në aspektin e shfaqeve. Mendon që ka shfaqje të mira, që ose veç përmirësohet infrastruktura që po e thu, e përmendën një prej kinemave, ose mendon që ne kemi kapacitet edhe kemi shfaqje të mira. Se e tha dhe Nora, kur ka shfaqje të mira, në teatr shumë qytetarë shkojnë edhe shohin. Mendon që jashtëzakonisht, e kuptova pyetjen, jashtëzakonisht ka njerëz të interesuar, po normalisht, a di be që është kjo punë? Kjo është punë e thjeshtë. Pse njerëz insistojnë mi rregullu shtëpia të bukur? Sepse donë me pas një ambient të këndshëm. Pa tjetër. Nuk shkon kërkosh në një ambient të keq. Pikë është kjo punë. Edhe deri sot e kuptojmë këtë, njerëz me kreativitet nuk ofrohen afër teatrit dhe nuk kalojnë anej. Ka shumë potencial për me bërë shfaqje. Që gjë që du të shfrytëzoj nga ky rast, për shembull Ardi Islami, është njëri prej skenaristëve, po lirish më thonë, edhe regjisorëve, që i bën serialet jashtëzakonisht të pëlqyme. Se cilin serial që ka shkruajtë, ka bën mirë. Tanë është e sprovu vetën, në teatrin e Mitrovicës, të e bën një komedi, që nga impakti që po shihet dhe njerëz që po flasin, është një super komedi. Pa, ti du të mi kriju kushte, e ki parasysh. Jo pse është Ardi, po du të mi kriju kushte njerëzve që kanë kreativitet edhe që i ofrojnë njerëz drejt kulturës dhe drejt emancipimit të përgjithshëm. Kur i referohem unë flasë në via gjana, çka duhet me bo, s'po flasë për pushtetin aktual, dhe asë nuk pe akuzoj. Po se cili pushtet që ka ardhë, Ministrinë e Kulturës, ose drejtorin përkatëse kanë kalkulu vetë si kalkulim. Ja kanë dhonë për mjanë gje. Më dhonë, nuk është investu për një menë në kulturë. Asë nuk po anë kona, super mirë i kam punët individualisht si aktorë. Po flasë në termin e përgjithshëm që nuk është bo mjaftu shumë për kulturën. Dhe një vend që nuk ka kulturë, ka marua i vend. Shkort është kjo punë. Jo pse për thamon, për kanë thonë shumë njëzë për ameje, edhe këto vishë për i transmitoj, nuk për thamon e se në drejë. Flasim pak për serialin Tash Trion, kryetari i Mirë me Shokë Shumë. Atë kanë dihmu jetën me hekat të idin që e mori publiku, fansat e tu që jetoni është i Drenicës. Atë kanë dihmu pak me i qërjen tu pre asaj. Oshtë të qëtë ditë shmenora edhe kam pas menu që ku me konë gogja e pamundur, e mos të thëmë e paralizushme, kalimi nga një personaj, për një me bombastik që shka qenë Hakiju të Osamir, ka qenë një personaj i kohës, edhe i pëlqym, po edhe i gjetur në situatë edhe në rëthonat kohës. Oshtë e pa mundur për 30 epizoda pëse harohet Hakiju dhe fillohen njëzë më referu me emrin e ri të serialit. Këto nuk e kësha minu. Kam thënë që asë njëherë njëtë nuk dhe ndodhë që u profilizu, ma ka një ere adhe haroj isha emnin tem, kështu, kërë më thërshin Hakiju ose kështu diqka. Po qa shpejt ka marrë dhenë kjo serial, është e pa mundur. Dhe pse menaj që ka marrë dhenë, sepse ka prek, dhe gjithë dit prek, skenaristi, artistami, prek sene konkrete që realisht, nashta në rastit të caktume, jenë pak sa të hiperbolizume, po në parem janë meset vërteta dhe ndodhin qdo dit në për komunat tona. Si për ndish, për e përmend është po është ma edhe tash me kastën e rejt aktorve, e di që është tu e përmend është shembull Hakijun, keni qenë kolegë tjerë zakonshëm, po këtu po më interesën qysh bëshkon bashkëpunimi, është shumë e rëndësishme në duket edhe aktorët, është si puna nëra futbolistave, kështu, jo vetëm në aktrim, po ka atë pjesën e brendshme kështu. Po, në fakt, pavarësisht eksperiencës tem në për shumë seriale dhe u bo një periudhë gjatë kohore që jenë prezent, dikun të 400 epizoda kanë galu, po kur shkojnë një projekt të ri, une nuk isha ato që i ka ata djemë si të ri.
sepse dikush i ka përzgjedhur ata me kon pjesë e ati produkti që ka fillu. Unë kom fillu të kryetari mirë me shokë shumë nga epizodi 2. Dhe ta mën kom shku si një aktor që e kom lan anash bagajin edhe i kom lan anash të gjitha gjanat dhe jom nivelizu me të gjitha ta që jenë kom prezent. Asë një herën nuk im shku ato mi joshit mend ose mi thonë që kështu duhet, kështu ose ashtu. Në qopë se dikush ka kërku nga onë mi a dhonë një këshill, me ndonë një këshill nga eksperienca ime, kom do për ndryshe, mundona me konë i përshtatëshëm për ekipin, i pranushëm, sepse ashtu menoj që edhe i motivojna gjeneratat që vinë mas neve, edhe vërtet ata menoj edhe nga punat që e bëjmë, ndjehen mirë shumë kur punojnë me mu. Tentoj mi ofru nga të vetës, tentoj mos mi fy, tentoj mi qajt halët bashkë kur kem, edhe shqetësimet që ata potencialisht mund t'i kem, edhe kështu ja dalim bashkë, po jem një ekip shumë e mirë. Pavarësisht ta janë me gjeneratë ma të rejë, por me gjitha të i ofrej shumë nga të vetës edhe kaluajna shumë mirë. Gjëse që ndjenit barabartë, që është shumë e rëndësishme. Absolutisht, absolutisht. Pavarësisht për vujës. Kur dhezet kamera, bjen aja që ka ti ke bo dhe flasëm tani edhe për momentin. Perfekt. Jeton këto problemet e gjerimeve të punës, a i dërgon në shpia jo? A i flet me grunë në shpia? Rol, për problemet e mija është fështirë me kuptu njerë. Mu, kur nuk e dina jem shumë i gëzum, apo shumë i vnum, menaj që kam një stabilitet në karakterin tem, pavarësisht nga rkesav, mënona mos mi inkorporu në aspektin familjar, sepse fëmija jenë duke u rritë, normalisht prindë jenë në një moshë caktume dhe me njerë bëhen mundi keshë, një ashtu edhe gruja ime që e ofrën shumë ofrë zemrës qa pse që është tek, mënona me konë shumë i përmbajtur, edhe mos me problemet e jashtme, mos me ofru në rrethin familjar. Që më sta nga arkojmë këtoj emisionin, po jetën më interesën shumë, cila është sfida me e madhe aktorit? E di që është temë shumë e gjonë, po në 2-3 fjallin, ndoshta, se për neve duket shumë mirë mi po një film, mi po një serial sukseshëm, si që ka qenë ose Amir, ose serialit ashtë, po cila është sfida me e madhe që ndoshta qytetartë, popullit nuk mundet me i pa. Që janë kështu hilet e profesionit, si qërën? Të ne, është një problem, që akive që përkëshurë që ne? Bëri e përshka bovët, s'po më i rezistaj. Qëtë njëve pak burek se... Falë se shkum të kuzhina. Ftofë, e gore se vetë vetio të qënë aromat, qënë që ne... Po, se unë përshka që ka po bovët atje. Po, bëja i gore, më palë në të pjesë aktorëve, unë nuk kam qef shumë me folë për disa arsyje, sepse nuk është me ndu me ku, edhe me profesorët tonë, kur kemi nejtë edhe kurim, me nejtë që duhet me shku me cikle prodhimi aktorëve. Sepse kë vend, jo pëse unë po them, po nuk i duran, do të tonë këta aktorë. Si duran. Për me hinë këta atëri në keqë komtarë që e kena në punë, do të me pritë me doanë penziana ja, ki parasysh. Dhe Akademia Arte, që mos të jam shumë gabim, po nga 8, dherën e 16 aktori në zerë, vit për vit, në qofë se nuk jam gabim. Kur kam qenë une, ka qenë kështo, 8, jem pranu zdo vit, 8 kanë diplomu. Po tash, nga informatat që i kam, jënë 2 paralele që pranohen. Nuk e dija ka vit për vit, por me gjitha të me sa e dijone, kanë qenë vit për vit. Dhe ka 10-12 aktorë, minë zërën vit. Ka mi katandisë të në këta aktorë. Edhe për këta që janë, është vështirë të angazhohen, sepse nuk ka produksione, nuk ka shpi filmike të mdoja që angazhohen në për seriale. Unë e theme këtë që ardi, se cili regjisor ose se cili skenarist, e ka grupën e vetë të aktorëve që punën. Dhe e ka të vështirë,
me eksploru me aktorë tjerë. Kështu që është e pamundur dhe kjo sfidë edhe për aktorë të ri. Po domosdoshmë pas zakonisht ata kanë knasin e madhe për më bë aktor, por megjithatë masi ta përfundosh aktorimin ti duhet me jetu, duhet me ushqy, duhet me punu, sepse mrin me një kohë kur është nevojë kohës. Ha bra me atë burrekun e vjetër. Ai pëlqen të nxit atë vetëft. Se nëse është i nxit, afron pak të kuzhina. Jo, burreki ka kuptim veç kur është i nxit. E po çu pra. Përndryshe burreki i ftoft, mëna a ka ne kuptim burek i ftoft? Të nesër më... Absolutisht s'ka kur gjo hez. Të nesër më në spas ka kuptim bureku. Absolutisht, jo. Sa mirë, po duket. A i një ljohë? Kjo nuk vetë që duket, po edhe është i mirë edhe më hongër. Jeton që shjek shumë e ushqimin për gjithësi? Po shjet për vijar trupit, nuk është... Unë e ushqim hoa vitë sopër me konë gjova, bëmë. Nuk është që jam në e farë marakëdhije. Seriozisht, shumë të kom përshtypjen që je pak... Je shkugja, po. Jo, zotin arruj, të të këqyrëm së tashë, po. Unë ullat së të, a jem kodrë. Mirë. Nërë, e bërë si dole. Qëfar bërë e ka, që të përgatit me mishë? A përgatit vetë, a kështë dit me përgatit në pitet të tilë, të regon? Me hikësaj pune, ajde në fund. Kjo është problem, sepse kjo e ka zanot, nuk ka diskutim. Po, a kësha dit, pa imi jam syhën ashtë ati shka kësha bo, po jo të nivellit të këtila dhe jo silësor. Na i sem pa jahuq, a mo kështu vetë i bëj mirë. Që ato i bën mirë? Po. Edhe na i pashtet, mi hapë, kështu. Po, edhe pashtetën e hapë, kur s'ju më prej heqë? Ja, ja, ka da ka dojnë. Dhe që tu jetë, me thënë? Dhe në gjithë nivellja, në gjithë nivellja. Ma shumë jo. A bosh nervoz kër je juritur si onë, për shembull? Po, e vërtet është. Edhe në shumë. Kër gja mund e uritur, në atranej që kja gjua. I uritur, qysh i unë ta, i unë. Unë, maj, unë. Për kur ke thonë te përshkojna, pohojna, pohojna, buk se jem e uritur, për lërë. Qe, edhe. Hajde më nërëm, hajde një zga se. Në shtatë dhe e katonë. Mirë se gjetëm, nuk pëdim turqisht, mirë se gjetëm turqisht? Hoshpëllë. Mirë, apëna para se me ajo pjesë auritun, apëna të regon, është me djath, me mesh, me spanaq? Po. Këtri lojët ko kanë me spanaq, me mesh, me djath. Me mesh dhe më thënë e dana. Vesh, ah, ma e për të provaj të këqyën që u botë? Me mesh është... Me shruj se shumë e nëzitë më duke. Po, nuk është përde. Shumë zetë. Shumë zetë. Më thënë, kemi edhe me spanaq, duna me lion pak se shumë të nxitë nuk e preferaj. Ju bëftë mirë. Falem dirët e pas këtë qëpu. Edhe këto i kanë shumë bukra, kështu, për që në kanë të mirë, apo do e marrë edhe këto, do i apim kamena mamve. Të shërbim, të shërbim edhe... Ska një dhe valjon, mere njerë valjon aty. Do më thonë një nërvaz. E shumë, kështu valjon afro. A, po, në shkën. Bureki, pa i valjon. Se arilloj që i pashkën të vilore, këllëzej, se të gjithë tërqisht. Ja s'po dini. Ta shmëndojmë kështu të gjithë. Shumë i mirë. Dhe të lumë shindur të na i thojnë. Shumë i mirë, shumë i mirë, shumë i mirë, shumë i mirë, shumë Na, i kemi ushqime të kuajse të përbashta me Turqinë. Njejta. Ajnë. Kosova, dabe, Turqia, da... Të më duket? Po, po. Përveç që në Turqi përdorin shumë erza. Gjia, pastaj. Shumë, po. Që se lo, më bëni ati në Turqi, kur të shkojsh, erza ma pak. Si do mas kopër, kopërin e përdorin qëtë shumë në gjithë shka. Atë kjo është, au. Perfekt. Perfekt. Që të lumë shindurë. Veq e përdojnë a nivellin e debatit, se puna defokusan pak. Meq nënën e keme vete, këto mund është me e marrë me vete. Veq? Meq është nga frit jashtë, si një loj dhurante të vogël prej emisioni që prite. Po, mirë, tash, për, se kena pas shumë pytje kështu, edhe kur ka qenë Gjullio, po edhe se... Shumë njerës, dhe pëmdej qytetarë që në ashojnë, kanë dëshirë me po atë pjesën e recetës, me qëka keni bojë. Përmendët edhe njerë, dhëtë uj, patë uj, patë vez, krep, mjel, vetë, partë e vez dhe mjel. Mjel. Brumi. Edhe brumi. Po, po. Mish, qep,
speci, kryp. Biberci? Po, vetëm tregoj, që ka pak që din ashtu me sirupin. Jo, duqok as, se një ngibi, japi orat. Faleminderit. Komplimente. Herkes ja pamas. Edi do të më nda kët pjesën ai brumi, sa do të më nejt ashtu. Ne ka dar. Bu ishi çok severek yapıyorum hani. Prandaj dalin mirë, kur ka shumë dashni gjatë gatimit dhe lëshëshme. Sevgimi brekjorum bëre. Dashurën e luktun dreka. Kështu që nëse don gjithmonë me pas drekën e darkën të shishme prej gruas, mos e bë gruan asnjëherë nervoz. Se del me nervozë, mos e del mirë. Unë tentoj mos me bë nervoz edhe edhe është shumë e rëndësishme mos me bë nervoz, kështu që u shfrytëzoasim edhe me përshëndet për brumi. Aha, okay. Kjo më intereson me ditë. Mirë. Ne do të kthehemi pas pak sëri, derisa ta përvojmë kështu për rekun edhe më mirë, që po besoj që kur kthehemi kështu kome përfundu kështu. Do të jenë këtu më atleta. Do të jenë më atleta, vërtet. Do të shkojmë një story, që gazetari... Të përshëndesim jetonin se është... Po, pa tjetër. Jeton një të falenderojmë shumë. Edhe me të vërtet ishte knaci që sa të patëm studia. Faleminderit edhe për ftesën, juve ju prifte mora, faleminderit shumë. Te shekleder për Borekon, shumë i mirë. Ju prifte mora, edhe juve, edhe gjithve, sukses. Faleminderit shumë që ke direktor, sukses edhe ty. Për mu ishte shumë knaci. Faleminderit. Do shkojmë të ndëruar shkues me një storje të përgatitur nga gazetari ynë Bariu, i cili do na sjellë një storje shumë interesant për bicikletën, kështu që do shkojmë në vazhdim me storjen e pastaj do kthehemi ta përfundojmë me gjasë emisionin për sot. Faleminderit shumë. Kur shini në autoban, për Kosovë, rrugë e morë, ju përshëndes, kaloni mirë, tongë, tongë. Janë 1370 km rrugë tim, që afrim Gërgjaliu e sfidoj vetër me bicikletë. Filloj nga qytetu i Regensburg i Gjermanisë, edhe për 11 ditë arriti në Kosovë. Dashuria për familjen dhe Adeun ishin arsyet e vetme që ajo pranoi këtë sfidë. Drejtë me thonë vetëm vendlindja. Për me ardhë me bicikletë me sfidu vetën, ka qenë rrugë e vështirë, po pa probleme, pa të lashe, lodhje po, amo kum kalu shumë mirë dhe për qatë arsyje veç familje dhe për Kosovën. Drejtë me thonë një shumë sfidu se po njeri kur të konë një qëllim mirë e të vendosë, i ka leket gjitha. Shumë mirë këmë kaluve, pritit kanë qenë të mira prej Gjermanisë dhe eri këtu sirë dhe në kufi, s'kum pas kur farë të lashtet madhe për pës, kur ka pas rrugë, shto, që jenë rrugë të shpeta, po do kemi pas shumë kujdes, makinat, kamionat, autobusat, që ajo ka qenë sfida pak me e madhe, do kështë 100% sigur të me konë më rrugë shumë. Jam 5 shtete që i kaloj për të mbri në vendlindje, ndërsa edhe pritja si pas ti ishte shumë e mirë në të gjitha vendet ku ndaloj. Kom fillu për Regensburgut, qytetit Regensburgut në Gjermani, në Austri, në Hungari, taj kom kalu për mes Somborit në Serbi, edhe një pjesë Kroacis të Vukovari është, një kufi vogël, ato kom kalu prapë në Serbi, dhe tash në Qaqa Shabat, Qaqak, edhe në Roshkët, tash kjo qyteti fundit. Drejtë me thonë prej atje deri këtu kanë qenë pritjet shumë të mira, bile dhe këtu në Roshkë, unë pëtën se ku i jetë u shku, pe ku i po vjen ju të regova, thash për i Gizbukut Gjemonis, edhe ju të regova që po shkej për Kosovë, u mërun rrugë të mbarë, tha, kalu mirë. Afrimi, rrugën e kthimit nuk do e bën me bicikletë. Ne po kthehemi prapë këtu në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Unë po shfrytëzoj rastin me falendëru këta që janë për kujdes për dukjen time sot, për veshjen time Butiko Fortesa, për flokët e për grim Andra Atelier, edhe Gently Shoes. Një aromë kogja e mirë edhi që po vazhdon ende të vije. A pas ka ende të u pjek këtu, apo? Zehra. Por na. A, sa bukur, shumë. Veç
Byreku, Edi, jam interesuar me ditë Byreku edhe në Turqi, konsumohet mëngjes, për shembull, ka njerë disa herë, unë shoh njerëz që porositin byrek në mëngjes, a është shumë i rënd Byreku në mëngjes për mua konsumuar jo? Jo, ka vallë të da, çok armë dër byrek. Jo. A e konsumojnë edhe në Turqi ngjashëm sikurse këtu te ne në mëngjes? Byrek më e jo. Jo, jo. Turqia dhe Djorki ka vallë të da, kullanërla. Turqia ka vallë të shumë mirë. Jo, jo, byrek. Po, po. Byrek atë janë konsumojnë edhe në Turki. Njecim Kosovë. Pa. Me ajrona me çaj, me çaj zi, me çaj ruse. Bazı insanlar ajran seviyor, bazı insanlar. Memiş, ajranla çok güzel. Memiş, konsumojnë me ajran. Dia, çay çok güzel. İspinaç da çay şom güzel ama memiş ajran. Memiş ajran. Po, memiş ajran shumë güzel. Mirë shumë. Unë ju falenderoj. Faleminderit shumë. Nesër do kemi përsëri nga Bagolina, po nesër do të bëjmë diçka tjetër. Ne ju falenderojmë shumë. Ishte shumë kënaqësi. Inshallah Bagolina Kosova bekliyorum. Faleminderit. Kosova halkını Bagolina'ya bekliyorum. Faleminderit shumë. Kosova presim Bagolina. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, tashmë erdhi fundi e emisionit për sot. Ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj, unë Edi Luzha, Nora, edhe gjithë stafi realizues, ju përshëndesim shumë, ju lëmë takim nesër në po të njëjtën kohë. Kështu që shihemi nesër, ciao. Ciao.